Regjizori rus Klim Shipenko, që ka xhiruar një film në hapësirë, tha se mund të bëjë edhe një film në Hën ose në planetin Mars, por detajet na jep Greta nga Kupi. Eno, pasi regjizori u kthye në tokë së bashku me ekipin e tij dhe me aktorët cilët xhiroi filmin, njoftoi se do të ketë plane edhe për të xhiruar një film tjetër. Ai qëndroi 12 ditë në këtë udhtim në hapësirë për të xhiruar këtë filmin dhe regjistruan rreth 30 orë film për ta transmetuar më vonë. Filmi ka emrin Sfida dhe tregon historinë e një mjekeje e cila shkon në hapësirë për të shpëtuar jetën e një astronauti i cili haset në vështirësi dhe sipas mediave ruse është komentuar si një prej arritjeve botërore. Vetë regjizori i filmit përveç planeve për të regjistruar për të xhiruar një film tjetër në hapësirë në Mars apo në Hën, sikur se ka deklaruar, ka thënë që të gjitha filmat të cilat kanë një tematik hapësirë duhet të xhirohen në hapësirë. Ai ka treguar se shumë skena për hapësirën i kishte menduar ndryshe nga se sa ishin ato në realitet pas udhëtimit, të cilin ai ishte kthyer, duke thënë se për të ishte një zbulim kinematografik. Lidhur me detajet për këtë film, imazhet dhe pamjet nga hapësira do të zgjasin 25 deri në 30 minuta, por ashtu filmi do të transmetohet në fund të vitit që vjen.